Gjoana, të përshëndes, si është zgjuar Tirana sot? Në ditën e parë të vitit të ri, pra të vitit 2026, Tirana ditën e sotme është zgjuar e qetë. Në rrugët e kryeqytetit pa lëvizje automjetësh, duhet të në fakt një numër i automjetëve shumë i ulët kanë lëvizur mëngjesin e sotëm, të pakët kanë qenë qytetarët ata të cilët pjesa më e vogël prej tyre mund të kenë nxituar në orët e parë për të shkuar në punë, por në përgjithësi duhet thënë Kasandra që mëngjesi ditën e sotme në kryeqytet është zgjuar i qetë dhe si rrallë herë në fakt rrugët e kryeqytetit të Tiranës ishin bosh pa lëvizje të automjetëve. Ne aktualisht jemi pozicionuar në sheshin Skënderbej, aty ku në fakt mbrëmjen e djeshme në zemër të kryeqytetit u shndërrua dhe në një skenë elektrizuese, atmosfera ishte tepër e lartë ku mijëra qytetarë pritën edhe ndërrimin e viteve pikërisht këtu ku ne ndodhemi. Për të sjellë një panoramë më të përgjithshme në fakt edhe me ndihmën e operatorit, ne do shohim që lëvizja e qytetarëve është një numër i konsiderueshëm, por i ulët mbetet për të thënë krahasim me ditët më përpara, pasi siç e thash dhe për shkak të festës pra ndrimit të vitave, qytetarët janë dashur të festojnë deri në orët e mesnatës, pra deri në orët e para të mëngjesit, duke festuar me familjarët dhe të afërmit e tyre. Edhe pse tashmë ne jemi në mesditë, pra ku edhe temperaturat janë ngrohur dhe i ka favorizuar dhe koha me diell, shohim që qytetarët vijojnë të festojnë në sheshin Skënderbej dhe duke shijuar kështu edhe pushimet me familjarët e tyre, shohim prindër të cilët kanë zgjedhur që fëmijët e tyre t'i nxjerrin pikërisht në këtë kohë të favorizuar nga kushtet atmosferike, por megjithatë mbetet për të thënë që numri i qytetarëve krahasuar me qoftë dhe një ditë më herët është më i pakët, kjo dhe për shkak të festimeve deri në orët e vona. Për të ndalur pak konkretisht në atmosferën që ne kemi transmetuar dhe mbrëmjen e djeshme drejt për së drejti në ekranin e ABC News, për të ndalur konkretisht në natën e ndrimit të vitave, në sheshin Skënderbej u mbajt dhe koncerti i fundvitit në fakt, i cili pritet si çdo vit tashmë si një traditë në vendin tonë, ku mijëra qytetarë mblidhen për të pritur edhe fishek zjarret, pra duke sjell kështu edhe ardhjen e vitit të ri. Koncerti nisi në orën 22 mbrëmjen e djeshme dhe ka përfunduar pas orëve të mesnatës, rreth orëve 2 të mëngjesit. Në sheshin Skënderbej ka pasur edhe mijëra qytetarë për të ndjekur këtë atmosferë drejt për së drejti, ku kanë performuar në skenën e ngritur në sheshin Skënderbej dhe kanë performuar këngë pra të ndryshme dhe artistët më të njohur më me zë në vendin tonë, duke marrë që nga Alban Skëndera, i Fifi, Ardit Çuni apo Valbona Mema, pra kanë qenë vetëm disa prej zërave të cilët mbrëmjen e djeshme kanë performuar në sheshin Skënderbej dhe kanë sjellë një atmosferë elektrizuese për të gjithë shqiptarët për natën e ndrimit të viteve dhe duke marrë shkas dhe një herë Kasandra, ju uroj të gjithë shqiptarëve gëzuar këtë vit të ri pra dhe qof një vit sa më shumë shëndet dhe mbarësi për të gjithë. Gjoana, të falenderoj për raportimin e drejt për drejt.